Mendohet se disa historijan veç trillime, të cilat kanë ndihmuar një shtet apo një tjetër në problemet e tyre politiko-shoqërore, por dilema është se shumë nga këto histori na janë ngulitur në kokë sepse na janë serviruar gjithandej, nëpër libra, nëpër filma, madje edhe nëpër tekstet shkollore. Dhe sot është te jetë e pamundur t'i shkulësh ato nga media, bile ka nga ata që mund t'japin edhe jetën për këto shkrime, sepse tashmë ato kanë hyrë tej në thellësitë e ADN-s dhe mendimit. Por duhet të dini se njeriu jeton në botën e mohimit, pra dje kemi bërë një ligj duke e mohuar sot, dhe bëjmë një tjetër ligj sot, por të nesërme ne zvendësojmë një tjetër. Nuk diskutohet që kjo formë ka bërë rritjen e zhvillimit njerëzor, por pikërisht për këtë kam vite që luftoj, ndaj dhe e quajta studime alternative. Sepse jam i bindur që pa tre format e zhvillimit, imagjinat, projekt dhe zbatim, njeriu nuk mund të eci përpara. Imagjinata bën që të lindë ideja. Nga ideja krijohet projekti dhe nga projekti zbatohet çdo imagjinat. Pra, tre bazat e zhvillimit janë të lidhura fort njëra me tjetrën, veç se duhet patur parasysh që sot na është pezulluar imagjinata, që siç e kam përmendur është çelësi themeltar i progresit. Nuk dua të zgjatem se kush dhe pse frenoi imagjinatën, por fakti është se kur burimi shteron, s'ka më rrjedhje. Megjithatë, kronika në fjalë është pak absurde, por dua të kujtoj atë thënien, le ta diskutojmë. Antarktida, kontinenti i akullt, vendi më mistik i planetit. Aty nga fundi i viteve 1930, nazistët filluan që të kishin një interes shumë të madh për Antarktidën. Pak janë të informuar se pikërisht aty, kontinenti i akullt është konsideruar si toka e monstrave gjigant. Zbulimet e natyrës shkencore të disa gjetjeve gjigante tregojnë se ky vend është me të vërtet ndryshe nga çfarë na tregohet. Dhe më intriguesi i të gjithë planetit. Por është edhe vendi më mistik, të cilin e lakmojnë të gjithë. Antarktida është vendi më i ftohtë i planetit. Temperatura këtu shkon deri në minus 50 gradë, madje deri në minus 90 gradë Celsius. Por nëse e keni vënë re, është edhe kontinenti për të cilin dihet pak. Bile shumë pak. Për ata që nuk janë të informuar, dua të nënizoj se në trashësinë e këtij akulli ka rreth 400 liçene, që çuditërisht nuk ngrin kurrë. Por në bazë të kërkimeve që kryeva, zbulova se pse. Këto liçene të nën akullta nuk ngrin kurrë sepse kjo ndodh fal ngrohtësisë së pllakave tektonike që kanë nën të. Ka një diçka të rëndësishme që duhet nënvizuar për Antarktidën. Është çudi, por jo çdo kush mund të vijë ta vizitoj këtë vend. Pra, jo pa leje. Akulli i quajtur Pak rrethon gjithandej kontinentin prej 1000 km rreth. Për më tepër, errësira që mbulon këtë vend gjatë dimrit e bën pothuajse të pamundur trakimin e anijeve. Ishte 15 shkurt i vitit 2015 dhe një zbulim i rëndësishëm u bën në këtë vend. Shkencëtarët anglez të British Antarctic Survey vendosën të zhyteshin në thellësitë të Antarktidës, në akullin e quajtur Fisher Rhone, të oqeanit të këtij kontinenti, për të kuptuar se çfarë kishte në brendësi. Atyre u duhesh të thërmonin akullin për më shumë se 900 metra, deri në thellësi, dhe me ndihmën e një telekamere vëzhguan ujrat e pa eksploruara, që kush e di se prej sa mira vitesh. Papritur, u gjendën përpara një surprize. Në brendësi zbuluan 22 krijesa të çuditshme, ku njëri nga ekspertët i cilësoi krijesa të pa identifikuara. Ata i vunë emrin sfungjer. Mendohet se ky zbulim ka qenë mjaft i rëndësishëm, pasi është hera e parë që vëzhgojmë forma të tjera jete apo gjallësa të jetës në vende të humbura si në thellësinë e këtij kontinenti. Për Antarktikun qarkullojnë shumë legjenda dhe mite. Disa tregojnë se aty janë gjetur objekte UFO, apo të tjerë mendojnë se diku në thellësitë e tij ka një bazë sekrete, por askush nuk e di se e kujt është kjo bazë, kush e ka krijuar dhe kur.
Bile bile, si pas raporteve të doktor Michael Sala, ka dëshmi të pakundështueshme të informacioneve të sakta se në akullin e kontinentit të ngrirë gjendet një qytet, i vendosur rreth 16 milje nga poli jugor gjeografik. Si pas ti, zbulimi ndodhi në gusht të vitit 2016. Dhe gjithmonë si pas ti, ky vend u vizitua nga i dërguari special i presidentit USA, Mr. John Kerry, dhe tregohet se bashkë me të gjendej edhe astronauti Buzz Aldrin. Ndër të tjerë që konfirmuan zbulimin e këtij qyteti në Atlantid, është edhe Corey Good, i cili dëshmon se ai vetë ka qenë atje në janar të vitit 2017, i quar nga një grup qenjesh nëntokësore me emrin Anshta, tregon ai. Gjatë intervistës, Corey tregoi se qenjet e sollën aty në mënyrë që të paralajmëronte zbulimin. E në fakt, ashtu ndodhi, sepse pas asaj interviste filluan kërkimet nëpër kontinent dhe në vitin 2019 u hap lajmi sensacional nga shkencëtarët Eric Gould Branson dhe John Isbell, të cilët gjetën mbetje të një pylli të dendur në këtë kontinent. Edhe pse duken si trillime, pothuaj se të gjitha hipotezat duket sikur lidhen fort njëra me tjetrën. Tregohet për një tjetër ekspedit top secret, e cila mbriti urgjent për disa kërkime, ekspedita me emrin Lockheed Martin. Ata, gjatë kërkimeve në një vend të çuditshëm, tregohet se shumë prej tyre u plagosën nga një formë vale të padukshme. Plagosja e pjesëtarëve të ekspeditës Lockheed bëri që të mbërrinte në vend një grup shkencëtarësh, të cilët kishin urdhra të prera që të zbulonin se çfarë kishte ndodhur. Dhe çudia ishte se nëpërmjet aparaturave zbuluan se të gjithë pjesëtarët ishin lënduar nga një nano wave, pra nga një valë misterioze e cila i kishte goditur me forcë. Të dhëna treguan se kjo lloj vale është një super teknologji e panjohur, madje tregohet se pas shumë vitesh, fal këtij zbulimi, shkencëtarët po punojnë për të vënë në punë një teknologji të re. Për të gjitha këto teori ka folur edhe Linda Moulton Howe në një intervistë të lënë në vitin 2017. Por misteret për këtë vend nuk kanë të rreshtur. Duhet të dini se për shumë studiues me zë, qyteti i humbur i Atlantidës gjendet pikërisht këtu, pra në Antarktidë. Dhe pothuaj të gjithë bazohen në shkrimet antike, si për shembull Platoni, gjeniu i cili shkruante rreth viteve 360 para Krishtit. Ai tregonte se Atlantida ishte një vend misterios në të cilin jetonin gjysmë zotat. Pra, për të gjitha këto sekrete që ruan ky vend dhe për të gjitha ato zbulime të viteve të fundit, kjo po turbullon me të vërtet mendjen e mbar shkencës, sepse duket sikur çdo gjë po përputhet dhe që s'kemi të bëjmë më me legjenda, po sigurisht me diçka të vërtetë. Në vitin 2014 në këtë vend u gjetën tre kafka shumë të çuditshme që nuk ngjasonin fare me njerëz, sepse këto kafka janë shumë të sërgjatura dhe janë të vetme zbulime që janë bërë të prezencës së qenieve në këtë vend. Bile pak janë të informuar se në kontinentin e akullt gjenden disa vende të quajtura luginat e shkretëtirës. Janë disa lugina ku nuk mulohen as nga shiu dhe as nga dëbora. Pra në këto lugina është vendi më i thatë në botë. Si pas studimeve, në këto lugina ka rreth 2 milion vite pa shi dhe pa dëborë. Merreni me mend se forca e erës në këtë vend mund të arrijë deri në 320 km në orë. Në fakt, NASA e testoi pikërisht në këtë vend sondën Viking, përpara se ta dërgonte në Mars. Pra, ky vend mund të themi se ngjason me Marsin. Po le të rikthehemi edhe një herë mbrapa në kohë, atëherë kur nazistët bën ekspeditën e tyre sekrete. Operacioni nuk u bë në mënyrë zyrtare, por top secret. Kërkimet e Antarktidës filluan në dhjetor të vitit 1938 dhe përfunduan në 12 prill të vitit 1939, kryer nga një grup i përbër prej 80 të përzgjedhurish, që shkuan me anien M.S. Schaubeland. Hitleri e njihte mirë okultizmin dhe ishte i magjepsur rreth këtyre teorive.
Ai kishte dëgjuar, lexuar, madje edhe ishte informuar për çdo gjë misterioze në botë. Dhe për Antartidën, përveç të tjerave, njihte misterin e ndodhur të nëndecës UB-85, ku kapiteni Creech kishte protokolluar një histori me të vërtet shumë të çuditshme, ku gjatë manovrave në sipërfaqe të ujrave në atë zonë ishte përballur me një qenie gjigande, e cila kishte dhëm gjigand dhe të mprehtë. Dhe pas një përleshje të gjatë me sushtarve që qëllonin pa pushim kundër përbindshit, që vazhdonte të kafshonte nëndecën, më në fund u largua, por për nëndecën nuk kishte më ç'të bëhej, sepse çarjet e shkaktuara bën që të rikthehej sërish brenda. Ekuipazhi shpëtoi sepse evakuoi anien, por që të gjithë ishin dëshmitar të një fenomeni të pashpjegueshëm. Pra të gjithë e dini se në Antarktidë ka diçka të çuditshme dhe ishte kjo arsyeja që po këmbgulnin edhe njëherë për të bërë kërkimet e tyre në këtë vend. Ndaj, ky kërkim sekret nën komandën e eksploratorit më të besuar nazist Alfred Richer, i cili gjën e parë që bëri sipas dëshmive, ai ndërtoi bazën më të madhe dhe më sekrete, 211, ose thënë ndryshe Berlini i Ri. Për mbështetjen e kësaj teorie, mjaft të përmendim dokumentat e zbuluara në vitin 2016 të operacionit Hajum nga amerikanët, prej vitit 1946 deri në vitin 1947, të një grupi të përbër prej 4700 burrave, 13 anije dhe 33 avione. Ndërkohë që lufta avanconte nëpër botë, me ekspeditën gjermane kishte shkuar edhe doktor Schulz, një biolog i çmendur, por i denjë për Hitlerin, sepse nëse teoritë e gjigantëve të dëshmuara në atë vend do të rezultonin reale, atëherë me kampionët e marra nazistët do të krijonin përbindësha që nuk do t'i përballonte kërkush nëpër luftra. Ndaj doktor Schulz aty filloi të punonte natë dhe ditë për të zbuluar se çfarë fshihej në atë vend dhe se ku mund të gjente vetëm provën më të vogël. Por kishin kaluar muaj dhe dukej sikur misioni po falimentonte, deri kur një dit, duke hapur një tjetër brim në akull, ekipi u ndesh përball disa kockave të një përbindshi gjigant. Por nuk ishte kafsh, ishte forum njeriu, veç se goja e tij ishte kaq e madhe sa që mund të futej brenda edhe një varkë. Nuk ishin vëgime, as alucinacione, sepse jo vetëm që ishin të gjithë dëshmintar, por çdo detaj u shkruan në borderot e nazistëve. Dokumenta të cilët pra u gjetën në vitin 1947 dhe që u bën publike vetëm në vitin 2016. Ata vazhduan të gërmonin dhe gjetën pjesë të tjera të trupit gjithandej. Schulz me njëherë mori kampion nga ky skelet dhe pas një sër testesh të kryera në disa të burgosur të cilët ishin sjell pikërisht aty për këtë qëllim, ata mund të merrnin një siero të faktorit GH, ose thënë më mirë, hormonin e rritjes. Në fashikuj shkruhet se ishin 5 të burgosur, por vetëm 3 nga këta i mbijetuan eksperimentit. U patën thënë se nëse do të silleshin mirë, do t'i linin të lirë pas këti eksperimenti. Por ditët kalonin dhe 3 të mbijetuarit silleshin në mënyrë të çuditshme, dukeshin sikur po largoheshin nga të qenurit njerëz. Doktor Schulz priste që trupat e tyre të rriteshin, ose të paktën të pësonin ndryshim, por akoma asgjë. Ditën e 10, aty nga mesditja, filluan të ulërinin dhe të hanin veten me dhëmb, sepse u mungonte sieri që doktori u jepte për ditë. Bile, njëri nga ata coptoi infermierin me dhëmb, i cili vdiq në vend. Çuditërisht, gjatë eksperimentit, mjekët vurën re se zemra e tyre shkonte deri në 30 rrahje në sekondë. Pastaj nga dalësoj deri kur për 25 sekonda nuk rrihte më, e mandej rifilonte. Kjo çudi po ndodhte edhe më shpesh, deri kur në ditën e 15 zemrat e tyre pushuan së rrahur. Ekipi mblodhi ushtarët dhe pasi morën të 3 trupat, i hodhën në akull, rreth 100 metra nga vendi, por pas disa ditësh, tregohet se ishin kthyer në mostra gjigante.
nuk dije se çfarë ndodhi më, sepse në dokumentat e zbuluara nuk ka më detaje të tjera. Megjithatë, në kontinentin e akullt, ajri dhe vendi padyshim që janë krejt ndryshe nga tërë globi. Dhe kjo mjafton që të mendosh se pas një legjende mund të fshihet gjithmonë një të vërtetë.